Pas ditën e së hënës u mblodh Asambleja e Dhomës Amerikane të Tregtisë, aktivitet nga i cili ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Jurikim theksoi domosdoshmërinë për mirësimin të mëtejshëm të klimës së të bërit biznes në Shqipëri. Shqipëria me siguri do të tërheqë më tepër tregti dhe investime nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa qeveria vijon të racionalizojë dhe të bëjë më efikase rregullat dhe procedurat, të zgjidhë pretendimet për pronat, të çrënjosë korrupsionin nga sektorët e saj të biznesit dhe të drejtësisë, si dhe të forcojë partneritetin e saj me komunitetin e biznesit amerikan. Nëse kërkoni rekomandime, duhet të dëgjoni. Të kërkosh rekomandime nuk duhet konsideruar si gest politik, por duhet të prodhohen rezultate. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mbështetur fuqimisht reformën në drejtësi dhe ajo po jep rezultate. Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, Enio Jaço, tha se vendi ka nevojë për një klim konkurruese biznesi dhe investimesh, në mënyrë që investitorët të qëndrojnë për një afat të gjatë kohor. Ai tha se investimet amerikane në Shqipëri janë rritur me 250%. 235 milion dollar është niveli investimeve direkte të bizneseve amerikane në Shqipëri, çka konsiderohet si niveli më i lartë historik.